I dashur Fate, po e nisë kështu, me që prezantimi që bën ti na skuq më shumë se ajo ngjyra e kuqe që hedh me penel në pikturat e mëngjesit të hershëm, të cilat i ndan me të gjithë trupën tonë diplomatike, Ministrinë e Europës dhe Punët e Jashtme dhe gjithë tjerët. Ne e dim që Fati është ambasadori që zgjohet më herët dhe flë më vonë. Të nderuar ambasador dhe miq, i dashur Andreas, të dashur miq, të ftuar, është kënaqësi të jem sot në Vlorë për të folur për një temë që nuk i përket vetëm të ardhmes tonë, por edhe të tashmes tonë, integrimit evropian. Nuk është rastësi që flasim për Europën këtu në Vlorë, në qytetin ku lindi shteti shqiptar, në pikën ku Shqipëria është fizikisht më pranë Europës, në vendin ku historia jon kombëtare dhe gjeografia jon europiane takohen natyrshëm. Integrimi nuk është më një premtim, as një slogan, as vetëm një flamur. Është një proces që po zhvillohet me rezultate të prekshme dhe me përgjegjësi të përbashkëta. Për një kohë të gjatë, Shqipëria është parë si një vend që kërkon me ngulm të hyjë në Bashkimin Evropian. Sot Shqipëria është një vend që po përgatitet seriozisht për të qenë pjesë e tij. Dhe kjo është një diferencë thelbësore. Në vetëm 13 muaj, nga tetori 2024 deri në nëntor 2025, fal një vizionit të qartë, pune të ditëpërditshme, përpjekje të përbashkëta dhe një koordinimi të vendosmërisë politike me aftësinë institucionale, kemi hapur së bashku me Komisionin Evropian dhe me vendet anëtare 33 kapitujt e negocimit. Gjatë muajve të fundit, si asnjëherë më parë, me këtë ritëm kemi punuar me ngulm për të arritur sa më parë piketat e ndërmjetme për themeloret. Pak ditë më parë, në Parlamentin e Shqipërisë u miratua paketa e fundit legjislative, duke i dhënë procesit peshën dhe seriozitetin që kërkon e meriton, për avancimin sa më parë të fazës vijuse, edhe më kërkuese, edhe më sfiduese, atë të fillimit të mbylljes së kapitujve. 2026 është vit vendimtar për objektivin ton strategjik për mbylljen e procesit teknik të negociatave brenda vitit 2027. Këto nuk janë fakte të thata apo tregues statistikor. Janë një sinjal politik. Shqipëria ka ndërtuar kapacitetin për të ecur me ritmin e Bashkimit Evropian dhe besimin për ta merituar bashkimin me familjen tonë natyrale me Europën. Reformat që kemi ndërmarrë nuk janë të lehta. Janë reforma që prekin drejtësinë, administratën, luftën kundër korrupsionit, ekonominë, standardet, mënyrën se si funksionon shteti dhe shoqëria shqiptare. Por këto reforma nuk janë bërë për të kaluar një provim evropian. Janë bërë sepse Shqipëria e ka nevojën, e po ndërton jo pas sfida, një shtet më të drejtë, institucione demokratike e të qëndrueshme, një ekonomi më të hapur e më konkurruese, me më shumë mundësi e mirëqenie për të gjithë qytetarët e saj. Dhe kjo është arsyeja pse sot mund të themi se integrimi nuk është vetëm aspirat. Është një proces i mbështetur në kapacitet real shtetëror dhe shoqëror. Po të kthehemi pas në kohë, nuk jemi larg nga një Shqipëri që ishte për shumë kënd një vrim me zezë në hartën e Europës. Shumë nga ne që kanë studiuar jashtë e dinë mirë se çdo të thotë të shihet pasaporta me dyshimin më të madh apo të trajtohesh si qytetar i botës tretë. Një qorsokak gjeopolitik, një vend i izoluar, i paqartë për të ardhmen e vet. Sot Shqipëria është një vend lider në rajon, dhe nuk e themi për konvencion, një vend i respektuar në botë, një vend që flet dhe dëgjohet në tryeza ndërkombëtare. Ky transformim nuk është rastësi, është rezultat i vizionit, i vendosmërisë dhe udhëheqësisë së Edi Ramës, zgjedhjeve politike, i reformave të vështira dhe i një orientimi strategjik e pa ekuivok drejt Europës. Por integrimi nuk është vetëm çështje e Shqipërisë, është edhe çështje e vetë Europës.
Në një moment kur rendi ndërkombëtar është në tension, kur siguria europiane vihet në provë dhe ku besueshmëria e projekteve politike matet me rezultate, zgjerimi nuk është luks, është domosdoshmëri strategjike. Ballkani Perëndimor nuk është periferia e Europës, është një nga pikat ku përcaktohet nëse Europa është projekti që zgjeron stabilitet apo projekti që mbyllet në vetvete. Në këtë kontekst, Shqipëria nuk kërkon thjesht të hyjë në Bashkimin Evropian. Ajo kërkon të kontribuojë në të, me dinjitet. Ne jemi plotësisht të linjëzuar me politikën e përbashkët jashtme dhe të sigurisë Bashkimit Evropian. Jo sepse na kërkohet, por sepse besojmë se siguria dhe orientimi ynë janë të pandashëm nga Europa. Nga mandati ynë në Këshillin e Sigurimit në OKB tek angazhimet tona në NATO dhe në formatet europiane, Shqipëria ka treguar se nuk është vetëm përfituese e stabilitetit dhe sigurisë, por dhe prodhuese e tij. Kjo është mënyra jonë për të qenë europian, përpara se të jemi zyrtarisht antar. Integrimi nuk është vetëm proces qeverish, është proces shoqërish. Sot, miliona shqiptar jetojnë, punojnë dhe studiojnë në vendet e Bashkimit Evropian. Ata nuk janë spektator të projektit evropian. Ata janë pjesë aktive e tij. Dhe këtu duhet ndalem posaçërisht tek të rinjt, sepse për ju Europa nuk është vetëm destinacion. Është një hapësirë mundësish për studim, për punë, për sipërmarrje, për ide, për inovacion, për transformim, për modernizim. Suksesi i Shqipërisë në rrugtimin evropian do të thotë më shumë liri lëvizjeje, më shumë akses në programe arsimore, më shumë mundësi për të ndërtuar jetën tuaj pa u larguar nga vendi juaj. Por kërkon edhe diçka nga ju. Kërkon që Shqipëria të mos jetë vetëm një shtet që negocion kapituj, por një shoqëri që respekton rregulla, që beson te institucionet, që i falet meritës, që përbuz korrupsionin dhe abuzimin, që ndërton besim, që merr pjesë në proceset transformuese të vendit. Shoqëria civile, të rinjt, sipërmarrësit, akademikët, media, grupet e interesit, gjithë, po ashtu janë pjesë e këtij transformimi. Sepse integrimi nuk matet vetëm me kapituj të mbyllur, por me standarde të përditshme jetese dhe qeverisje. Prandaj hapat që kemi përpara nuk janë vetëm teknik, janë politik, janë vendime që kërkojnë vullnet nga të dy anët. Shqipëria ka nevojë për Bashkimin Evropian, por dhe Bashkimi Evropian ka nevojë për Shqipërinë, për një Ballkan Perëndimor të ankoruar fort në Europë, për një partner që ndan vlera dhe përgjegjësi, për një zgjerim që forcon dhe jo që dobëson projektin evropian. Sot në Europë ka dhe zëra që nuk duan zgjerim dhe duan ta ndalin zgjerimin dhe Bashkimin e Europës. Ka forca që duan të mbyllin dyert. Kjo do të thotë se për ne betejë nuk është vetëm teknike, është politike, është morale. Kjo është arsyeja sepse sot më shumë se kurrë kemi nevojë të bashkohemi për ëndrrën tonë historike, për interesin tonë kombëtar dhe për të ardhmen e të gjithë të rinjve dhe fëmijëve tanë. Të mos i japim askujt, brenda dhe jashtë Shqipërisë, mundësi për keqdashje. Të mos lejojmë të dërtohet një frym kundër Shqipërisë, një narrativ që nuk bazohet te realiteti ynë. Të mos lejojmë të gjithë bashkë të dëmtohet ajo që kemi ndërtuar me shumë mund. Marrëdhënia që ne synojmë nuk është marrëdhënie periferie, është marrëdhënie bashkëpunimi, jo pritje, por bashkëndërtimi. Në këtë kuptim, ata janë hapa të fundit, siç ka shkruar Fate, këtu e siç Ministria e Jashtme i ka vënë vulën, duke u nisur edhe nga një libër i tij i mëparshëm, 100 hapa drejt Europës. Fate me hapat dhe me Europën e ka pasur punën e tij gjithë jetën. Por këto nuk janë vetëm hapat e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, janë dhe hapat e Bashkimit Evropian drejt një Europe më të plotë dhe më të sigurt. Kjo është arsyeja pse ne e shohim integrimin jo si një vijë përfundimi, por si një proces transformues që na afron gjithnjë e më shumë me përgjegjësi, në standarde, me kontribut të përbashkët për ta mbajtur Europën të begat, hapësirë të lirisë dhe të paqes dhe për ta bërë edhe më të fortë, edhe më sigurt Shqipërinë dhe Europën. Faleminderit shumë.